studentët në gjitha protestat kanë ndezur edhe zjarre për të ngrohur si forma e vetme, duke marrë parasysh se temperaturat e dhjetorit janë të ulta dhe gjithashtu kanë nevojë studentët që të ngrohen për të qëndruar edhe më gjatë. Gjatë gjithë kësaj kohe që ne kemi ndjekur së bashku këto pamje, me mua është bashkuar në studio zoti Albert Nikolla, është pedagog dhe me të do diskutojmë të gjitha të rejat e asaj që po sjell kjo protestë, por se edhe ku do të përfundojë. Zoti Nikolla, faleminderit që jeni këtu me ne. Mirë që gjeta. Do doja ta nisim pikërisht nga kjo që është duke ndodhur në këtë moment dhe më pas të sqarojmë gjitha gjërat tjera. Një ndarje e protestës në 3 pika të ndryshme, e cila nuk ishte parashikuar. Në një formë ndoshta edhe pa organizuar nga vetë studentët, pra thjesht e kanë menduar që një pjesë tek zogu i zi, një pjesë qëndrojnë tek Ministria e Arsimit dhe pjesa tjetër tek kryeministria. Gjë e mirë, ky përshkallëzim ose kjo formë përshkallëzimi apo tregon një lloj përçarje midis studentëve? Unë nuk besoj që të futem në dinamikat morale nëse është e mirë apo e keqe. Unë besoj që protestat janë bashkë shpirtin e demokracie. Pra nëse një shtet demokratik funksionon mirë, do thotë që ju jep hapësirë protestave. Protestat janë për herë të mirëpritura sepse dëshmojnë shëndetin e një shteti demokratik. Kështu që në këtë aspekt mendoj që protesta është e mirëpritur dhe mendoj që kërkesat e studentëve duhet të jenë të analizuar dhe të shikuara në mënyrë mjaft korrekte nga ana e institucioneve. Pra, përgjithsisht mendoj se protesta duhet shikuar me këtë sy, me sy pozitiv, si dëshmi e një shprehje të thellë demokracie të një vendi. Ama protesta tregon edhe problemet që ka një vend demokratik, sepse pikërisht kjo është fillesa dhe kjo është indikatori i gjithë asaj që ndodh. Sigurisht. Demokracia dhe problemet bashkëndojnë me njëra tjetrën. Sigurisht, në fakt unë mendoj gjatë gjithë ditëve kam reflektuar shumë mbi këtë protestë dhe kam bërë një detimen mbi arsyet se pse ndodhi kjo protestë dhe kjo protestë mendoj që ka rënë shumë të thella në historinë tonë të universitare postkomuniste. Mendoj që ne dolem nga komunizmi me mjaft probleme për sa i përket arsimit dhe sidomos kriza e viteve 90, problemet ekonomike, migracioni krijuan mjaft probleme edhe për arsimin, si për gjitha fushët e tjera, institucionet e tjera. Mirë po, ideja ime personale është kjo që damkën më problematike e arsimit ja dha qeverisja nga viti 2005 deri në vitin 2013, me atë që unë e quaj masivizim të sistemit universitar. Tani po flas për sistemin universitar, për arsimin universitar, jo për arsimin përgjithësi. Për pjesën edhe ku është marrë protesta. Sepse mendoj që kjo është një ide për mendimin tim thellësisht staliniste. Ideja sigurisht e gjatë komunizmit gjithë populli ushtar, tani gjithë populli student. Nuk besoj që është kjo zgjidhja e duhur dhe kjo është një gabim mjaft i madh dhe pasojat e kësaj strategjie politike janë transmetuar pastaj edhe pas 2013 me tutje dhe do t'i them edhe ato. Por në çdo vend demokratik nuk mundet që ne të arrijmë disa standarde që janë jashtë kontekstit, jashtë kohës dhe jashtë historisë të bërit universitet. Universiteti ku kam studiuar unë në Padova është themeluar para 800 vitesh. Universiteti parë shqiptar është themeluar para 70 vitesh. Nuk mundet që ne, është e pamundur që ne të arrijmë nivelin e studentëve për 100 banor të popullsisë, siç është 8 apo 9 në vendet perëndimore, me një hap të pa imagjinueshëm që nuk përputhet me... Dhe nuk përballohet. Jo vetëm nuk përballohet, por është jashtë kontekstit kulturor dhe akademik. Dhe këtu kam edhe një mendim tjetër që ka të bëjë me dinjitetin e personit njerëzor për çdo profesion që ai ka. Jo detyrimisht një person duhet shkojë në universitet për të bërë njëri i dinjitetshëm. I dinjitetshëm është një bujk, është një çoban, është një që rregullon pllakat. Pra dinjiteti nuk ta jep shkolla, dinjiteti fitohet. Jo vetëm kaq, eksakt, dinjitetin herë ta jep Zoti para gjithave. Por problemi është që një person që studion në universitet jo domosdoshmërisht është më i mirë se sa dikush që nuk ka studiuar. Dikush nuk ka pasur mundësi të shkojë në shkollë. Ky fakt krijoi, ky masivizim krijoi edhe një problem kulturor, se tani duhet të shkojmë gjithë në universitet. Dhe pastaj ky problem për mendimin tim u bart edhe pas vitit 2013. Pra probleme ka pasur edhe pas vitit 2013. Mirë po, ajo çka unë po shikoj me shumë çudi ka të bëjë me faktin se protesta është pak kontradiktore dhe pak konfuze. Mendoj që ka të bëjë me disa fakte që do t'i parashtroj. Gjatë gjithë dinamikës sociale, politike, kulturore që dëshmojnë studentat gjatë grevës, sidomos me denoncimit e tyre, gjithçka shkon, ndoshta mbi 90% e akuzave nuk kanë bëjnë me qeverinë, as me ministrin, as me kryeministrin, kanë bëjnë me dinamikat brenda universitetit, pra kanë bëjnë me korrupsionin, kanë bëjnë me kushtet e shkollës, kanë bëjnë me mungesën e ngrohjes, kanë bëjnë me pedagogët që nuk shkojnë në leksion. Pedagogët që marrin para, se dhe kjo është marrin para, dinamika nga më të ndryshme që janë
trishtueshme dhe problematikat që duhet përballohet me vërtet bën mirë studentët që ngrihen grevë për këtë fakt dhe duhet i qas edhe ministria edhe kryeministria. Por ky fakt më bën të mendoj se është orientuar gabim si grevë. Si protest, jemi qartë në termin sepse grevë është akoma. Si protest, sepse pikë së parit ato duhet drejtohen aty ku është problemi, sepse natyra e një vendi demokratik është decentralizimi i tij, pra nuk është një shtet komunist, siç është në Korenë e Veriut, siç ishte në Shqipëri para 90-s, që gjithçka është e centralizuar dhe shteti ka gjithçka. Me dorë të një njeriu. Jo më zotëri, universiteti ka autonominë e vet dhe ti problemet do t'i fillimisht do t'i qasësh aty ku janë. Dhe këtu mendoj të bëj edhe një krahasim me lëvizjen më madhështore që ka qenë në Evropë dhe në botë, lëvizja studentore e 68-s. Lëvizja e famshme e 68-s. Dhe çka ka ndodhur në atë lëvizje? Studentët kanë pushtuar pikë së pari auditorët, janë shtrirë aty rat në auditorë. Pra, qasja ka qenë me problemin, ku është problemi dhe kërkonin. Ka nisur direkt pra nga vendi ku ata mendojnë se është problemi. Eksakt, dhe studentët duhet të jenë aty pikë së pari tek auditorët, tek dekanatet, tek bordi famshëm i administrimit, se ai është sot në syrin e ciklonit. E qartë. Bordi. Dhe aty po kërkohet që aty shikohet dinamika politike, pastaj e futjes së numrit nga ministria apo nga universiteti, dhe ai është bërë gati si një nyje gordiane brenda kësaj problematike të universiteteve. E qartë. Zoti Nikolla, meqense jemi tek vendi ku mendojmë se është problemi, studentët në fakt kanë vërritur aty ku ata mendojnë se është problemi, tek kryeministria. Është grupi i tretë i studentëve, të cilët janë ndarë nga Ministria e Arsimit dhe më pas edhe nga pjesa tjetër e zogut dhe kanë vërritur tek kryeministria, aty ku prej disa minutash janë ulur pra në trotuar dhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit për vijuar protestën e tyre. Kolegu Driçim Çaka do të na përcjellë gjitha detajet e asaj që është duke ndodhur. Driçim. Është besi ndodhemi te kryeministria aty ku po qëndrojnë një grup studentësh të cilët prej më shumë se 30 minutash kanë bllokuar bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe po qëndrojnë para kryeministrisë. Janë 3 grupe studentësh që po protestojnë aktualisht në Tiranë. Njëri prej tyre ndodhet pikërisht te kryeministria, tjetri tek Ministria e Arsimit dhe një tjetër tek zogu i zi. Pikërisht ndarja e studentëve ka bërë që të ketë edhe mendime ndryshe nga ana e tyre. Gjithsesi unë doja që edhe të pyesja edhe vetë studentët për sa i përket për arsyes pse janë ndarë në grupe dhe çfarë ka ndodhur. Përshëndetje, jeni student? Përshëndetje, po jam student viti 4 Fakulteti Mjekësie e Përgjithshme. Sa ditë ke që proteston? Sot është dita e 7 që protestoj. Nuk kam munguar as edhe një ditë vetëm. Përse ke vendosur të zhvendosesh te kryeministria? Unë kam vendosur të zhvendos te kryeministria duke qenë se afati ultimatumit mbaroi. Ne protestuam për 7 ditë përpara Ministrisë së Arsimit dhe nuk morëm përgjigjen që donim. Gjithashtu, kryeministri vet ka marrë përsipër rolin që na kthej përgjigje ne, kështu ne po vim të kërkojmë përgjigje këtu përpara zyrës tij. Si e shikoni ndarjen e studentëve në 3 grupe? Sepse një grup proteston te zogu i zi, një tek Ministria e Arsimit dhe një këtu. Nuk ka absolutisht nuk ka fare ndarje. Apo është një strategji e tillë. Më dëgjoj. Studentët nuk ka fare ndarje. Studentët e vërtet që janë me kauzën, që kanë fillime për kauzën e drejtë të studentëve dhe nuk kanë interesa të tjera, protestojnë këtu. Ata që protestojnë te Ministria e Arsimit kanë tjera qëllime. Të njëjtën gjë thonë ata që janë te Ministria e Arsimit. Po ne jemi student këtu, ne ata atje protestojnë një lëvizje, që nuk dihen çfarë interesa ka. Një lëvizje tepër e dyshim. Si e keni menduar vijimin e protestës? Protesta do vijojë këtu, ta thash një herë, studentët që janë për kauzën dhe vazhdojnë protestojnë përpara kryeministrisë. Do qëndroni gjatë gjithë natës? Besoj se po, do qëndrojmë gjithë natës. Po për ditën e nesërme keni menduar një strategji? Për ditën e nesërme do vim këtu, te kryeministria. Ky është një mendim i përgjithshëm, domethënë, sepse unë nuk në kuptimin çdo student është si ta thosh, domethënë ka mendimet e tij, por në tërësi ekziston një mendim që protesta do zhvillohet këtu, përpara kryeministrisë. Faleminderit. Faleminderit juve. Po besi ishte një nga studentët të cilët pyeta në këto momente, do tentojmë të afrohemi edhe studentëve të tjerë për të marrë dhe mendimin e tyre. Marrim të tjera mendime Driçim gjatë këtij transmetimi të drejtë. Çuna përshëndetje. Përse po protestoni te kryeministria? Ky flet lart. Përse keni vendosur që ta zhvendosni protestën këtu te kryeministria? Apo nuk keni një mendim? Ja, s'kam mendim. Jeni student? Ja. Mirë Driçim, të falenderoj për momentin edhe për prononcimet e studentëve që përcollet drejt për së drejti në këtë lidhje nga kryeministria, ndërsa shikues të nderuar, unë vijoj të jem në studio me pedagogun Albert Nikolla për diskutuar më tepër asaj se çfarë është duke ndodhur. Zoti Nikolla, do doja të ndaleshim pak tek mënyra se si e lexoni diskursin e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama. Gjatë këtyre 5 viteve, qeveria Ramës është përballur edhe me protesta të tjera, nuk është hera e parë, por shikojmë që qasja e kësaj radhe e kryeministrit është pak më ndryshe nga herët e tjera. Është treguar më i gatshëm
nuk e ka kthyer në ironi si shpesh mund të ketë përdorur edhe protestat e tjera. Çfarë po ndodh? E ndoqët mënyrën se si ai ju përgjigj? Patjetër që po. Kam lek megjithatë unë doja të ndalohesha jo vetëm tek qasja e kryeministrit, por tek qasja bivalente, dinamike midis kryeministrit edhe midis kësaj lëvizje studentore, sepse shikoj një problematikë shumë madhe për sa i përket asaj që unë e quaj peng. Dikush e ka marrë peng këtë protestë, sepse në vetë natyrën kulturore, politike, antropologjike që ka një lëvizje, natyrshëm vjen koka e saj. Pra, ju mendoni që është marrë peng e gjithë protesta, po vetëm një segment i saj, sepse e shikojmë që janë të ndarë për momentin. Jo, dejmë sot mendoj se në një farë mënyrë protesta është marrë peng nga disa drejtues të saj, sepse është e pamundur që mos krijohet një përfaqësi. Përfaqësia është e krejtë natyrshme. Çdo lëvizje, kudo në botë, çfarë natyre të ketë, po qoftë politike, qoftë sociale, qoftë kulturore, kush është përfaqësuesi? Pra janë dy të parët që ngrihen dhe më pas vijnë gjithë tjerët. Jo, sigurisht pastaj vjen ky lëvizje kur tharmohet, krijon një përfaqësi, krijon një grup drejtues. Dhe ky grup drejtues po bllokohet nga disa persona, thonë nuk kemi ne, po si nuk kemi përfaqësi? Dhe unë jam pro idesë që duhet një përfaqësi patjetër për të diskutuar me ministrin, me kryeministrin, me institucionet më. Sepse në fundit e bëra një shkrim për sa i përket këtij fakti që gjithçka, çdo përplasje që ka ndodhur në botë, më qoftë edhe përplasjet më të ashpra, luftë, çka ka përfunduar me një marrëveshje më në fund, nuk ke ka shkon pa marrëvesh me dikën. Pra do trajtosh me ministrin, me kryeministrin, me gjithë. Me personat kompetent. Me personat e institucioneve. Ama forma e marrëveshjes së vetmja që pranojnë këta studentë është plotësimi i 8 kërkesave. Po kryeministri tha që unë do t'ja plotësoj vetëm 8, por edhe 2 tjera, ndoshta 10. Pas dialogut. Sigurisht pas dialogu, sepse këtu ndahen palët që ta sqarojmë edhe për po sigurisht sepse mendoj se kryeministri ka drejtë për faktin sepse kur aktualizohet çdo gjë që bëhet edhe kur del një ligj, ka një çdo rregullore e aktualizimit. Si mund është që pra për ta përshtatur me kushtet dhe me mënyrën se si funksionon shteti. Jo vetëm kaq, po t'ju thuhet këtyre studentëve se kush janë problematikat dhe me sa duket problematikat nuk janë këtë herë, nuk janë për këtu as që të bëj kryeministin as ministrin. Jo, ne po bëjmë një analizë pavarur po thjesht për të sqaruar më tepër. Që problematika duket se është thellësisht brenda universitetit. Pra universiteti ka probleme dramatike brenda menaxhimit të tij. Ama mos ta trajtojmë universitetin si një institucion të pavarur që nuk lidhet as me ministrinë as me kryeministrinë, sepse të gjithë e dimë që rektorët në një farë mënyrë zgjidhen jo tërësisht pa ndërhyrjen e Ministrisë së Arsimit, tavani i tarifave për studimet përcaktohet nga Ministria e Arsimit. Pra universiteti nuk mund të funksionojë si një institucion që është jashtë Shqipërisë, jashtë kësaj bote dhe merret vetë duhet protestosh vetëm për universitetin. Sigurisht, atëherë çfarë ndodh? Thirrën në kauzë studentët, përfaqësia tyre, pra, kryeministri, ministri, edhe përfaqësuesit e bordeve, përfaqësuesit e universiteteve, dekanët, rektorët, që çështja zgjidhet, sepse nëse arrin me këtë ngërç, është e pamundur që kryeministri dhe kryeministri e ka qartë që është e pamundur që studentët të mblidhen në turn dhe thonë kemi këto kërkesa, këtë thojë okay, po ja plotësoj. Është e pamundur institucionalisht, nuk mund ndodh diçka e tillë. Po. Ndodh vetëm kur bëhet dialog, ndodh vetëm kur ka një qasje direkte marrëveshje, pra komunikare është një fjalë e bukur latine që thotë bashkëndaj. Ama është pak e vështirë që përballë gjithë atyre studentëve që dolën sot në shesh edhe qytetarëve të zgjedhësh disa përfaqësues që të shkojnë aty dhe të ngrenë zërin për gjithë studentët. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Mendoj se nuk është e vështirë, e di pse s'është e vështirë, sepse natyrshëm del përfaqësia. Dhe përdisa ka persona që bllokojnë të përfaqësi, do thotë se ajo po del natyrshëm. Pra ka studenta që janë gatshëm dhe janë me dinamiket, janë me persona që kanë thirrur më shumë studentë, grupet e tyre për të paraqitur pranë ministrisë së tjerë. Atëherë ato studenta dallohen mes tyre, për rrjedhoj është edhe mundur që të krijohet përfaqësi. Mirë, po ç'a ndodh? Ndodh që dikush po i pengon to që të krijohet, dhe meqense i pengon, pra është evidente që kjo përfaqësi realisht ekziston. Dhe unë do ftoja sinqerisht që studentët shkojnë, sepse dëgjoj edhe studentë për shembull mbrëm një program televiziv, një student thonte që do të pengojmë gjithë auditorët për të bërë mësim. Nuk është një thirrje e denjë kjo për të penguar auditorët. Ti do t'i bindesh studentët që të përkrahin ty ngrev për kërkesat që ke. Po je shkosh dhunshëm që të ndalosh auditorët. Sepse auditori është një vend i shenjtë ku duhet të jetë paktën një vend i shenjtë ku jepet dhe merret dija dhe ku merret nxënia të nxënit. Ndërkohë, shikoj që studentët tjerë ç'a bëjnë? Thonë që ne jemi ekskluzivisht për kërkesat që kemi paraqitur ne dhe nuk ka asnjë lloj komunikimi, nuk ka asnjë lloj dialogu. Kjo për mendimin tim është jashtëzakonisht antidemokratike. Nuk mund ndodhë që dikush thotë unë kam këto kërkesa dhe ti ekskluzivisht duhet më thuash po. Në një vend demokratik nuk duhet ndodhë kjo. Por kjo nuk do thotë që unë në thelb nuk jam pro protestës së studentëve, pra jam pro, por studentët duhet kuptojnë një fakt tjetër që të mos ndikohen nga ideolog problematik, ideolog grupimesh parapolitike që mund të jenë edhe nga jashtë Shqipërisë që i frymëzojnë në forma nga më të ndryshme, por
të jenë thellësisht me shpirt edhe me shpirt demokratik. Demokracia që presupozon që ti je krejt i lirë dhe do të përkrahesh në drejtën tënde për protestë, por në njëjtën kohë edhe mos nëse të pëlqen kryeministja, nuk pëlqen ministra, duhet shkosh aty dhe dialogosh me ta. Sepse fundit janë përfaqësues të shtetit. Institucioneve. Pra bëhet një dallim që tek ne është vështirë për të bërë nga pamja kulturore. Midis individit dhe institucionit. Eksakt, midis individit dhe institucionit. Mua nuk më pëlqen një ministër, s'ka problem ose të është ministri. Ai është përfaqësues, është ministër i vendit. Zoti Nikolla, po flisnin gjatë gjithë kësaj kohe për dikë që mund të ketë marrë peng ose që po përpiqet të bllokojë përfaqësinë e studentëve. Kush është ky dikushi në këndvështrimin tuaj? Nuk e di, nuk e shi, unë kur flas jam ftuar këtu flas për problemin për natyrën politike, për natyrën kulturore. Jo, sigurisht, po në kuptimin për dhënë më tepër detaje nëse ju keni diçka, një informacion që teleshikuesit nuk e di. Druhem se janë persona të kahëve të caktuara politike, por ndoshta edhe nga jashtë vendit, sepse shikoja një ditë edhe një pedagog që vjen nga jashtë, nga Kosova, edhe ishte një ndër frymëzuesit më të mëdhenj të demonstratës, të protestës së studentëve. Sigurisht unë do të preferoja që studentët të mbeten si një grupim i vetëm që dinë ta vetë menaxhojnë protestën e tyre. Pa patur nevojë për ndërhyrje të jashtme. Pa patur nevojë për ndërhyrje të jashtme, sepse ato ndërhyrje kanë natyrë politike që shpesh herë është edhe ekstremiste. Për rrjedhoj studentët kanë kërkesat e tyre, i t'u japin qoftë edhe natyrë politike, t'i japin vetë studentët, jo të kenë grupime të tjera që u japin ideologjinë e tyre, që kërkojnë që të përçojnë ideologjinë e tyre brenda kësaj lëvizje studentore, që më duket shumë interesante dhe mendoj që është jashtëzakonisht interesante edhe për faktin që vetë qeveria, vetë opinioni publik duhet ta kap këtë rast, shumë interesant për të bërë një revolucion të vërtetë në universitet. Që universiteti të jetë i denj, universiteti të rikthehet vërtet dinjiteti. Unë më kujtohet një gjysmë batute e Ramizalis. Ramizalia është një person mjaft problematik, por bërë një batut kur para se të vdiste, po ishte i ftuar në një studio dhe fliste për universitetet private në Shqipëri, që lindën si kërpulla. Dhe tha, ju tha keni bërë 100 universitete private, tha e për universitetet shtetërore tjera, se sapo ishte përhap mania dhe universiteteve shtetërore. Masivizimi problematik shumë. A i tha, unë një universitet bëra në 50 vjetë, një. Dhe atë e bëra cilësuar. Dhe në fakt, në këtë perspektivë nuk ishte shumë gabim. Pra, universiteti është gjë serioze, nuk bëhet universiteti në mënyrë masive, gjithë populli ushtar, gjithë populli student. Që i kthejmë prapë kësaj ideje. Ndërkohë, unë seriozisht shpresoj shumë që studentët shkojnë nëpër media mos friksohen se pashën një kërkesë problematike prapë nga disa persona që unë them që mbaj peng protestën, që thonë mos shkoni nëpër media. Kush shkon nëpër media është tradhtar. Po si është tradhtar? Ne do flasim. Kjo është në vazhdimsi të përpjekjeve për të ndaluar çdo lloj komunikimi dhe ballafaqimi me kryeministrin. Dhe unë do ju thoja studentëve që shkonin gjitha media, shkonin te Report TV, shkonin te Ora News, shkonin te Top Channel, te Klan, te kudo pra ku është mundësia për të mbritur dhe për të dëgjuar zërin. Sepse ne kemi fjalën, arma jonë më fort në demokraci është fjala. Nuk janë armë tjera të fuqishme se sa fjala. Atë kur kjo mundësi t'jepet dhe me protestën dhe me numrin e personave që marrin pjesë në protestë, fjala duhet të jetë pastaj e para dhe e fundit. E qartë. Zoti Nikolla, duhet kujtoj që gjatë gjithë kohës që jemi së bashku në këtë komunikim për të sqaruar më tepër rreth protestës, na shoqëron dhe na ndihmon regjia me pamjet e protestave që vijojnë njëkohësisht tek Ministria e Arsimit dhe tek Kryeministria, por gjithashtu edhe tek Zogu i Zi, studentët vijojnë të jenë të pranishëm aty. Do doja të flisnim pak për listën e 8 kërkesave të studentëve, të cilat ja kanë paraqitur kryeministrit. Fillimisht ishin 4, pastaj u bën 8. Në këndvështrimin dhe gjykimin tuaj, qoftë si pedagog, por edhe si një qytetar që paguan taksa në këtë vend, është e vështirë plotësimi atyre kërkesave dhe do të ndikonte, do të rëndonte xhepat e taksa paguesve për gjysmimin e tarifave ose edhe arsimi publik fala siç është kërkuar dhe konkluduar nga studentët? Përpara se sa të them nëse janë të realizueshme ose jo, se nuk më përket as mua, ky fakt, ju përket institucioneve që bëjnë edhe vlerësimet financiare, pastaj, sepse në thelbi pastaj është tek analiza financiare, por besoj se gjitha kërkesat janë ligjshme. Edhe gjitha kërkesat janë të pranueshme dhe gjitha kërkesat duhet të shikohen me një çësje pozitive për të shndërruar vërtet universitetin. Për sa i përket pastaj pikave, një nga një mendoj që duhen analizuar secila, por ato pika që mua më bën më shumë përshtypje dhe më afruan më shumë me protestën ka të bëjë me atë që bëjë me ristrukturimin e krejt universitetit. Domethënë që me të vërtet të analizohet cilësia e mësimdhënies në universitet. Cilësia është dramatike. Pastaj unë do të isha edhe për një pikë tjetër nënt që numri i studentëve do të vihet duke u ulur. Universitetet publike janë shumë,
Universitetet private janë akoma shumë me gjithë reformën që u bë me mbylljen disa universiteteve. Kjo sepse masivizimi mendoj dëmton cilësinë. Ne duhet të arrisim numrin e studentëve në mënyrë progresive dhe kur të jetë mjaftueshëm tharmuar kulturalisht situata akademike dhe kulturore në Shqipëri. Nuk mund të qojmë, unë mbaj mend kur kam mbaruar gjimnazin në 88-ën, kemi shkuar vetëm 2 vet nga klasa ime në gjimnaz, nga 30 veta. Pra ishin 2 nxënësit më të mirë që u njihshim nga gjithë. Të bëjmë një paralelizëm midis dy kohëve dhe mundësitë për ta vjuar dhe për të vazhduar universitetin ose liria siç është sot nuk ka qenë, sepse nuk ka qenë vetëm mënyra se studentët nuk e kanë patur përgatitjen e duhur profesionale ose përgatitjen e duhur mendore për të qenë pjesë në një universiteti. Sigurisht janë faktorë shumë të ndryshëm të cilët kanë ndikuar që të jetë më i ulët numri i studentëve dhe rrjedhimisht cilësia të jetë më e lartë. Sigurisht, unë mora 2 ekstremet për të evidentuar absurdin që është nga 2 të shkojmë te 30-ën, të 30, por nuk është normale, nuk është as dinjitoze për vetë emrin e universitetit, për vetë kërkimin shkencor. Një ndër pikat ishte edhe çështja e kërkimit shkencor që unë e kam shumë për zemër, mendoj që është një ndër çështjet më të rëndësishme. Një pedagog, unë kam pasur fatin të jap mësim në Itali, kam studiuar gjithë ecjen time akademike e kam bërë në Itali. Dhe ajo çka është thelbësore një pedagog në Itali ka të bëjë me kërkimin e tij shkencor. Nuk jep dot mësim një pedagog nëse nuk ka në mënyrë të vazhdueshme, të qëndrueshme kërkim shkencor. Përndryshe, ajo që mund të ndodhë me pedagogët në universitetet tona është që të kthehen në mësues gjimnazi. Ne praktikisht është si në gjimnazi japim mësim në lëndën që kemi, dhe nuk është kjo, nuk është ky thelbi i universitetit. Thelbi i universitetit është kërkimi shkencor. Nëse edhe ndër pikat ishte kjo, çështja e revolucionarizimit të mbështeten kërkimet shkencore të studentëve. Ndoshta kjo është pika më kulmore. Për sa i përket uljes së tarifave, mendoj se ajo duhet shikohet, po duhet shikohet në mënyrë për mendimin tim specifike dhe rast pas rasti, sidomos për familjet që janë me probleme të mëdha ekonomike. Zoti Nikolla, një prej reformave më të rëndësishme ndoshta që mori kryeministri Rama gjatë kohës që erdhi në pushtet për vitin 2013 ishte edhe reforma e arsimit të lartë dhe ligji për arsimin e lartë. Pas, po themi 4 apo 5 vitesh implementim ose fillim implementimi, mendoni që ka dështuar kjo reformë, duhet ishte menduar më mirë sepse Shqipëria nuk ishte ende e gatshme për një reformim të thellë pa u rregulluar disa pika të tjera në arsimin e lartë? Edhe kjo është një pyetje mjaft interesante, t'ju them drejtën, dhe unë kam një mendim timin edhe për sa i përket thelbit filozofik të arsimit, të ligjit për arsimin e lartë. Përshtypja ime personale është që duke qenë se historia universitare në Shqipëri është jashtëzakonisht e shkurtër, në një farë mënyre universiteti shqiptar nuk e meriton autonominë e plotë. Që do të thotë, është si një i ri 18 vjeçar që do të presë derisa bëhet 18 vjeç që të jetë i rritur. Universiteti shqiptar, historia e universitetit shqiptar është e mitur akoma. Që do të thonë kjo metaforikisht, që nuk është e pamundur një autonomi e plot e universiteteve shqiptare, sepse ky fakt ka dëshmuar dhe dëshmon problemet korruptive të jashtëzakonshme brenda universiteteve. Korruptive jo vetëm në aspektet që ju përmendëm më parë, me nota, me pagesa notash, shkëmbime favoresh etj, por edhe me diçka tjetër, me krijimin e atyre klaneve të padepërtueshme për të futur brenda universitetit njerëz cilësor, njerëz me të vërtetë të përgatitur, njerëz me dëshmi kërkimi shkencor, dhe kjo ka krijuar një problem jashtëzakonisht madh, dhe ky është një fakt që pranohet nga gjithë shoqëria shqiptare, që mjaft katedra të universiteteve shtetërore janë krejtësisht të blinduara si bunker. Nuk penetron dot, nuk futesh dot brenda, sepse janë krijuar klanet. Për këtë arsye mendoj që universiteti shqiptar është akoma i mitur metaforikisht. Pra, ligji kërkon që t'jap autonomi për të ruaj edhe një farë kontrolli, si më thënë, nga ana e shtetit. Dhe të ky ekuilibër mendoj që është gjithçka është prishur. Aty pra ku ka filluar gjithë shkatrimi më pas dhe pasojat që ne po i shohim. Nuk e di, nuk jam shumë i bindur unë që pasojat e kësaj që po ndodh tani janë tek ligji, ekskluzivisht tek ligji. Jo, sigurisht jo, tek historia e mitur, siç po e quani ju, e gjithë universitetit dhe sistemit universitar në Shqipëri. Eksakt, dhe sidomos tek masivizimi drastik që ndodhi nga viti 2005 deri në 2013. Shtimi masiv i universiteteve, i numrit studentëve. Pra janë një faktor, janë një numër i madh faktorësh që kanë bërë që të shkojmë tek kjo situatë që sot. Por personalisht mendoj që çdo krizë ka të bukurën e vet, ka të mirën e vet, që është shansi për t'i dhënë mundësi zgjidhjes. Dhe kjo lëvizje po bën një tronditje të jashtëzakonshme edhe të këtyre katedrave të mykura që përmenda unë.
Unë kam pak kohë që kam filluar punë në Universitetin Shtetëror Durrësit dhe jam shumë i kënaqur, me thënë drejtën, me punën time, shumë i lumtur sepse më pëlqen, kam edhe pasion mësimdhënien. Por kur shikoj lëvizjen studentore, kur shikoj që ka sidomos në Universitetin e Tiranës, katedra të mykura prej 10 vjeçarësh, që janë të njëjtë persona që drejtojnë, të njëjtë persona që nuk lënë përveç një nepotizmi të jashtëzakonshëm për të futur nëpër katedra për mësimdhënie. Atëherë mendoj që ky është një shans i jashtëzakonshëm dhe mendoj që kryeministri e ka kapur këtë shans paktën nga ana e tij, nga çansi i tij institucionale. Thotë, "Okej, un jam gati po ju pres." Atëherë bujrum, mirë se vini që ta zgjidhim çështjen. Zoti Nikolla, shkurtimisht sepse jemi në limitet kohore edhe një pyetje të fundit. Si e parashikonin gjithë ato se çfarë pritet të ndodhë? Studentët thonë 8 kërkesat, kryeministri thotë dialogun. Asnjëra palë duket se nuk po shkon paktën për momentin drejt një zgjidhje të menjëhershme, pra kur rrugët mos jenë më plot dhe studentët shkojnë për shtëpiat e tyre dhe përfaqësia të zgjidhë këto plotësimin e këtyre kërkesave dhe problemet e tjera me kryeministrin. Kjo është një pyetje në italisht quhet $1 milion, në kuptimin se është e pamundur të parashikohet situatat tilla se çfarë ndodh më vonë, por ajo që më shumë se sa parashikim mund të jetë një urim. Pra urimi im është që studentët krijojnë përfaqësinë e tyre. Nëse është e pamundur që krijohen përfaqësi masive, pra gjithë ato që janë bashkë, atëherë krijohen përfaqësi përkatëse sipas universiteteve, duke paraqitur te kryeministri problematikat e secilit universitet dhe të jepet zgjidhje rast për rast të cila problematika rast për rast, universitet për universitet. Mendoj se kjo është vetmja rrugë për ta zgjidhur dhe është vetmja rrugë kujdes demokratike. Nuk duam këtu kaos, as formacione paramilitare, parapolitike të shteteve tjera që vinë këtu për të tharmuar protestën. Jo. Ne jemi vetë një vend demokratik dhe i zgjidhim vetë problemet e çdo natyre politike, institucionale, kulturore brenda Shqipërisë. Diplomatik në përgjigjet tuaja, zoti Nikolla, po gjithsesi unë falenderoj që ishe me ne dhe me teleshikuesit për të dhënë këndvështrimin tuaj në mënyrën se si ju e lexoni. Ju falenderoj edhe për ju, kam falenderimin tim për ju dhe për ato që ndjekin raporteve. E falenderit edhe për pyetje, sepse po e shikoj me vërtet që po ndiqni në detajet më të imta gjithë të protestës. E qartë, falenderit ju. Shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të kësaj hapësire vetëm për momentin, shkëputemi për një hapësirë